Manifestimi tradicional i Aliancës Kosovare të Bizneseve, javët e biznesit Kosovar 2018, që dhe si vjet zhvillohet me moton Unë konsumoj prodhime vendore po ju, është njëri nga aktivitetet e shumta të këtyre ditve e që janë në funksion të afirmimit të kësaj prodhimtarie, si dhe vetëdijësimit të konsumatorëve për konsumin së më të madh të prodhimeve vendore. Motoja Unë konsumoj prodhime vendore po ju është lansuar në vitin 2003 me traditë 16 vjeçare. Ftesat e Aliancës Kosovare të Biznesit kanë qenë gjithmonë për institucionet e vendit nga viti 2008 që të kemë masat mbrojse, sidomos nga Serbia, e që pas pavarësis mendoj se është bërë vendimi më i mirë që e fuqizon ekonominë e vendit, prodhues të vendit. Rastësisht ka ndodhë edhe janë ndërlidhë me aktivitetin tonë. Prodhuesit janë duke ju përgjegjë këti aktiviteti tradicional. Pjesëmarrja e tyre është e madhe. Kemi mbi 200 prodhues vendorë që do të marrin pjesë gjithë kësaj fushate, e cila ka filluar para disa ditëve, po vazhdon deri me datë 14 dhjetor, me qëllim të vetmin që të rritë vetdijen kombëtare për konsum prodhime vendore, po ashtu të rritë vetdijen tek bizneset prodhuese, prodhues të vendit, që të prodhojnë kualitet, cilësi, të kenë sasit mjaftueshme, të kenë çmim konkurues, dhe mos ta shfrytëzojnë momentin kur tashmë është në favor të yne 100% dhe të shtrajtojnë çmimet. Por edhe tek institucionet si shaj respekti dhe shaj rekomandimi që institucionet e vendit duhet bëjnë më shumë. Kërkasin më shumë, pikrisht që kjo është kryesorja, në kjo se themi që duhet të konsumojmë, duhet të favorizojmë prodhimin vendor si konsumator, po si institucione, shpesh kemi folë që duhet sa më shumë për kraje, sa më shumë lehtësime, sa më shumë forma të mbështetjes së bizneseve, po çka konkretisht duhet bërë, sepse gjithçka nuk është duke bërë. Natyrisht institucionet e shtetit krijojnë kushte. Dhe kushtet janë politikat konkurruese për investimet tonë më të mira, në mënyrë që ne të kemi investitor edhe të huaj që vinë brenda kësaj periudhe. Ne e dimi se brenda 6 muajve të kaluar kemë pasë mbi 100 milion investim më pak për vendin tonë, për shtetin tonë, ato janë të mëdha. Dhe pikërisht ndërlidhen me situatat të ndryshme, konkurencës i ofertë, konkurencës të informalitetit, të korrupsionit, politikave fiskale jo të favorshme, është bërë shumë dhe është duke u bërë shumë, por taksat mbrojtëse janë kulm i të mirave për prodhuesit vendorë. Nuk është ne jemi fajtorë, që ne nuk konsumojmë më shumë prodhim vendi, ne jemi fajtorë se nuk kemi një vedije të lartë kombëtare për konsum prodhime vendore, prandaj këtë faj shteti kësaj radhe e ka marrë mbi veti duke ia vënë taks prodhimeve të Serbisë dhe duke favorizue prodhimin tonë, prodhimet e Shqipërisë, prodhimet e vendit të cilat neve na njohin. Mirë po, duhet të themi edhe atje se nuk janë vetëm prodhimet nga Serbia që subvencionohen nga shteti, po edhe shtetet tjera për rreth për krahin bizneset që janë të orientuar drejt eksportit. Pikrisht kjo të na disi mungon. Serbia është tregu ma konkurus në Kosovë, mbi 450 milion format të ndryshme që vinë në forma legale, subvencionohen nga shteti, deri sa Ministria e Bujqësisë në Serbi subvencionon mbi 300 milion euro në vit, aja Kosovës i ka rreth 20 milion, dhe kjo është jo e barabartë. Eksportuesit nga ai vend kanë subvencione të ndryshme, tek ne nuk ka. Ne dimi që në Kosovë taksa eksport është zero, por ne dimi që deri sa të vend tek prodhimi ka disa vështërsi, dhe ato vështërsi dal nga dal janë duke u eliminuar, por tash 18 vjet pas lufte, ne mbetëm vendi si konsumatori më i madh në Ballkan, që mbi 90% ne importojmë, si eksportuesi më i madh i kapitalit,
të fresket, parave të gatshme, si eksportuesi më i madh i fuqisë punëtore të rive dhe mos shfrytëzimi i dijes të rive të vendit, e kjo për një vend është tepër e rëndë. Do të shoheni po më që në çështë duam prodhim të mirë, prodhim të rregullt, në nevojitet edhe energji elektrike, ditëve të fundit pikërisht me këtë ballafaqohet vendi. Për fat keq vendi jon po vazhdon ballafaqohet edhe më tutje me mungesë të energjisë elektrike, e cila është një nga kushtet primare për të jetësue prodhimin, jetën, për të jetësue kualitetin e prodhimit dhe ne kemi ndërprerje të vazhdueshme edhe për këtë adresa është tek institucionet e shtetit për të cilat e kanë zgjedhur operatorin për kujdesjen e kesit dhe kjo duhet të jetë përgjegjësi edhe ndaj qytetarëve, edhe ndaj shtetit pse nuk kemi energji dhe pse energjit e elektrike është në vend aq e shtrejt, ka ndërprerje të vazhdueshme dhe pikërisht këto ditë kur është vend taksa, pikërisht këto ditë ne jemi duke u ballafaquar me ndërprerje për të krijuar një imazh jo të mirë tek qytetarët e vendit se pa Serbinë as energji nuk kemi. Ne nuk varëm për energjisë, edhe pse importojmë energji nga Serbia dhe importojmë nga vende të ndryshme, por Serbia nuk është një vend i pazavendësueshëm për kosovarë dhe për shqiptarët. Megjithatë, përkundër të gjitha këtyre vështirësive që përmendëm, mbetet konsumatori që ai të tregoj edhe atë interesimin e vet të shtuar për produktet vendore. Konsumatori është gjithmonë ai mbreti që bën përzgjedhjen. Prodhuesit duhet gjithmonë të ajoshin konsumatorin, t'i ofrojnë shërbim më të mirë, më shpejt, më cilësor, t'i ofrojnë marketing më shumë publikut dhe këtë formë e joshin konsumatorin. Ne kemi shumë brende që bojnë marketing në Kosovë, në të hujat, dhe qytetarët mendojnë që ato jenë të vendi, sepse publikohen në për mediat kosovare. Por prodhuesit e vendit kanë pak buxhet për marketing, ose atë buxhet që kanë gjithmonë investojnë për rritje kapacitetet të veta dhe pak i shtojnë vëmendje marketingut. Është një nga dobësitë më të mëdha që prodhuesit vendore kanë marketingun në lan anash. Lumnia Edini nga AKB flet për konceptin e aktiviteteve të sivjetme të javëve të biznesit kosovar. Në fakt, AKB për 16 vite ka bërë promovimin e produkteve vendore. Ne kemi filluar me aktivitete për promovimin e produkteve vendore, me aktivitete të ndryshme, trueza, konferenca, debate. Sot është edhe ekspozimi i produkteve vendore, ku po ekspozojnë gjithë prodhuesit e Kosovës. Mirë po aktivitete tjera do t'i kemi tash, çka është më ndryshe prej viteve të kaluara si projekt. Në këtë vit e kemi tash bashkëpunimi dhe komunikimi më i mirë mes prodhuesve dhe tregtarëve, ku do t'i prezantojmë prodhuesit e Kosovës në qendra tregtare Viva Fresh. Sa i përket gjitha këto aktiviteteve, do më thonë do t'i kontriboj për mirësimi më i madhë në mes prodhuse dhe tregtarëve të Kosovës që t'i shërbejnë konsumatorët me produkte cilësore. Sa i përket aktiviteteve tjera që ndoshta prej viteve të tjera që nuk i kemi bërë, në fakt ne i kemi nicu në institucionet tona të Republikës së Kosovës që ta kemi në një platformë, po flas me vite të tëra, mirë po tash me tekst veçan, për arsye që ta krijoj një fond për subvencionim jo të vetëm prodhuesve përpunuese, por edhe tregtarëve për hapësira reklamuese. Do të thonë kjo do të jetë një kosto që do ta përballoj ndoshta më mirë tregtarët dhe do ta kenë më mirë edhe qeveria e Kosovës që ti promovoj produktet vendore. Sa i përket aktiviteteve, ne kemi trueza se si të afirmojnë dhe zhvillohen prodhimet vendore, si dhe ndikimi i tyre në zhvillimin ekonomik. Pashtu kemi aktivitete dhe vizita tek prodhuesit e Kosovës, bashkëarish me përfaqësues mediave, me shoqërinë civile dhe me gjithë, domethënë të tjerat. Si është interesimi i bizneseve? Fakt interesimi i prodhuesve për javë biznesit është shumë i madh. Për arsye se ne kemi traditë 16 vite, edhe për çdo ditë marrim falënderime tek tash me vendimet e reja që është marrë nga qeveria për taksën mbrojtëse nga vendi nga Serbia dhe Bosnia e Hercegovina. Në fakt ne kemi bërë thirrje që gjatë gjithë kohës kemi bërë edhe ulëmtime për raportin e Kosovës me raport me SEFTA dhe në fakt Kosova ka qenë vetëm vend që është dëmtuar prej kësaj marrëveshje, mirëpo ne gjithashtu e kemi mirëpritë dhe kemi mbështetur këtë vendim se do të ndihmojë edhe prodhuesit e Kosovës. Aktivitetet e shumta të ditëve të fundit janë vënë në funksion të nxitjes së konsumit sa më të madh të prodhimeve vendore.
kjo nga prodhuesit tan vlerësohet si një çështje mjaft të qelluar dhe se ata duhet ta shfrytëzojnë këtë në ditët në vijim për një motivim më të madh të konsumatorëve. Shef, o kjo një reklamë jonja e cila që të bindëm edhe konsumatorin se prodhues vendor dim të prodhojmë, dim të kemë cilësi, dim të kemë edhe kapacitet. Kështu që për ta njoftuar Blersin është një reklam që me të vërtet një reklam që pe bëna AKB-ja me javë të biznisit ku që të jeshtë Blersit të jeshtë ma shumë informum për prodhuesit vendorë. Po, a mund të lëvizin frimet në këto situata kur ja kemi disa vendime tjeveris për disa produkte nga importi, mund të ndikojnë këto në frimet për prodhime vendorë? Sa përket ne po flasim për produktin tonë dhe për prodhimin tonë, ne jemi një kompani që mirëmi me prodhimin e vajtë qyshe 14 vite, mund të thëmë të jemi kompania parë në Kosovë, edhe vetëmja ku dhjetë që si prej farës lullës djelit e nxjerëm produktin final dhe të finalizimi. Ne deri me tani qyshe 14 vite kur nuk kemi mvarur prej tregut të Serbisë apo për vendit Serbisë, çdoherë kemi importuar lullën e diellin nga Bullgaria, Rumania dhe Ukraina, kështu që i garantojmë edhe blerësit, edhe konsumatorit, se produkti jonë nuk do të ketë lëvizje asë një cenë, vetëm që ka mund të ketë lirime, se për tani për momentin na u ka lirua një sasi e madhe, cëllën na ka bo konkurencë madhe Serbia, kështu që ne si kompani do të fitojmë në sasi e jo në shmim. Është diçka shumë pozitive dhe ne mendojmë që gjelozia në prodhim dhe ne duhet jemi të apasionuar dhe duhet jemi me fanatizëm të mbrojmë prodhimet tona kombëtare dhe vendore, pasi që prodhim është shumë vlerë. Nga një prodhim fiton në gjithë shoqëria, jo vetëm një kompani që e prodhon. Të themi që për verën tonë, nëse vera Kosovës konsumohet, i ndihmojmë konsumit, i ndihmojmë ekonomisë, i ndihmojmë qytetit dhe gjithë bujqve, sepse ne nuk jemi vetëm ne ata që e prodhojmë verën, po është një zinxhir mbrapa neve. Po çdo aktivitetit që promovon produktet e vendore për neve është shumë pozitive. Besoj që edhe kjo ka me pas një efekt pozitiv. Kjo është një prej formave të aktivitetit, po çka të bëjmë që të rrisim interesimin e konsumatorve për produktet e vendore? Po shive ne si kompani jemi shumë të kënaqur me konsumimin e produkteve vendore që ka i përket bylmetit. Ne kemi shumë kërkesa, në kone fundit kemi pak problem me furnizim të qumështit vrest dhe vdo gjarë duke shku ashtu si duhet. Po në përgjithsi, kër flasim për prodhimet vendore, mendojme edhe për të gjitha prodhimet tjera, jo vetëm të industrisë të qumështit, qka të bëjmë që të nëzisim konsumatorin që të konsumoj ma shumë produkte të prodhimet e vendore? Po ne kone 2-3 vjetë e fundet është rritë shumë interesimi për konsumimin e produkteve vendore, mirë po ne duhet me punu ma shumë për të promovu produktet vendore dhe besoj që edhe kjo embargo që ka ndodhë tash në kone fundet do të na fuqizoj shumë mirë. Është konstatim që nuk dalon cilësia nga ato që importin për kundrazi theksohet që janë shumë ma cilësore vendore që ato të importin. Shumë i bindë njëmë se gjdo gjë është në kodër të standardeve dhe cilësisë matë mirë. Ka diçka të re në kompaninë Bilmeti nga prodhimet? Po kemi fillu dhe në kohën e fundit që shka qenë në Zvicër, në Shqipëri, eksporti i produkteve tonëve kam fillu edhe të rshit për eksport në Gjermani. Patos Kastrati nga Vipa Chips mendon se duhet punuar edhe më tepër për promovimin e plot të prodhimeve vendore. Po, për mendimin tim, për ne si Vipa Chips, ne mendojmë se jemi të organizuar në tregun e Kosovës, operojmë, jemi lider në kategorinë e chipsit. Mendoj se kësaj iniciative, kësaj iniciative të qeverisë duaj për të fuqizu brendet edhe prodhimin vendor, mendoj se duhet bashkërëndohen tregu, pikat shqitse, respektivisht menaxhmenti i furnizimeve në pika shqitse, të rjetëve zinxhirore, që të bëj rikjen e hapësirave në pozitat e tyre për brendet vendore, për prodhues vendor, në mënyrë që
mos të vrehet edhe nga ana e tyre ky hendek dhe përkundrazi edhe të rrisin profitin duke u munduar që të shesin prodhimet vendore edhe më tepër. Mendoj se Chelsea kryesor do të ishte që tani më kjo të jetë një kauz, kjo të jetë edhe një kauz edhe një fanatizëm që të fillojmë të mendojmë më ndryshe. Domethënë pikat shitse të rrisin hapësirat e brendeve vendore dhe të bashkëveprojmë bashkarisht edhe me ta në mënyrë që të rrisim shitjen dhe të zgjerohemi në hapësirat e tyre. A mendoni se me gjithë të pak e prekë të çështjen e marketingut, po në tërsi e marketingut tek ne nuk është gjitha që prezent ngurojnë kompanit të japin hapësirë marketingut, promovimit të produkteve, afirmit të produkteve, sepse në krahasim me të jashtmet ton disingjecin në drejtim të marketingut. Po flas për ne si kompani, tash nuk kam njohuri për shumë kompani tjera se sa investojnë, çfarë përqindje kanë të investimit në marketing, po ne kemi një përqindje të konsiderueshme të investimit në marketing. Investojmë fuqishëm, mendojmë të jemi prezent në gjitha hapësirat ku janë profitabile për ne, mirë po nuk kam njohuri për kompani tjera, mendoj se duhet të investohet gjithsesi në marketing dhe të fuqizohet pjesa e marketingut edhe prej prodhuesve vendor, të cilët kanë nevojë prej prodhuesve më të vogël, të cilët kanë nevojë edhe më tepër që të promovohen. Po nuk ka vetëm marketingu, po edhe vetë dukja e produktit, dizajni janë elemente që janë tërheqës. Sigurisht që po, në bazë të këndvështrimit tim, si një person që punoj në shitje dhe marketing, thuja që 20 vite, keni drejt në atë, se prodhues të vendorë, sidomos prodhues të vegjel, kanë nevojë fillimisht duke fillu nga cilësia, dizajni modern, t'jen dizajne moderne, t'jen paketime moderne, në mënyrë që edhe kur të prezentohen në raft të duken densisht brendet të fuqishme dhe të japin një përshtypje edhe më të fortë se sa që e kanë vetë. Bashkim Osmani, menaxheri i kompanisë Labrioni, vlerëson se politikat aktuale ekonomike janë duke shkuar në 7 prodhuesve, duke i fuqizuar dhe duke shtuar konkurrencëshmërinë e tyre. Por ai vlerëson se ende ka hapësirë për mbështetje të bizneseve vendore për zgjerimin e paletës prodhimeve. Në rend parë kisha me vequ që me qenë sot prodhues në Kosovë është privilegje madhe, sepse po ndikon në shporta në konsumatorit, po ndikon në gjenerim të veneve të reja të punës, po ndikon në bugjetin e Kosovës, në gjendjen e materiale dhe sociale të qytetarëve, po e furnizon me produktet tona vendore qytetarin tonë, dhe kjo është një arritje shumë e madhe. Nënkuptohet që shteti apo ekonomia një shteti matët me sa ka prodhim, dhe në këtë rast është një kënaqësi e madhe kur i shet gjithë ta prodhues vendor, që pjesa dërmuese e tyre posedojnë standarde të bashkisë evropiane, kanë kritere për prodhim, kanë cilësi, kanë çmime të arsyeshme, por unë mendoj që këtu qeveria duhet bëj shumë a shumë se që ka bërë deri tash, në aspektin e grandeve, në aspektin e subvencioneve, në aspektin e eksportit që ta ndihmoj, ta promovoj si produkt vendor, dhe kur gjithë ne bëhemi bashkë e interesi ju në është që të kryojmë një ekonomi shumë ma intenzive se që ka qenë deri sot, dhe të i konsumojmë sa ma shumë produkte tona, besoj që ekonomia e Kosovës është shumë e qëndrushme, kryojmë mundësi që 3 tonë mësë na ikin drejt Evropës, po të kanë vend punësim këtu në vendin tonë, të kryojnë të mira materiale dhe gjithë zbashku si Kosovë, sepse jemi një vend shumë i vogël, krahasim me vendet tjera, muj me qenë shumë ma qëndrushëm ekonomikisht, mu zhvillu shumë ma shumë dhe me qenë shambull bje fjallan Balkan, sepse e kemi një rini që është shumë potencial dhe që premton shumë për tarme në ofert të ekonomisë kosovare bje fjallan. Zdozmani, në përkrahja e institucioneve, a mund tjetë motivim që të shtohet dhe lojëdhëshmëria e prodhimeve, sepse me gjithë të në Kosovë mungojnë shumë prodhime vendore, ndërkat një përkrahje ma e madhe, sigurisht mund të motivojt të tjere që të zgjerojt edhe palete e prodhimeve në vend.
Absolutisht, po, unë e besoj që qeveria po e bën punën e vet kohën e fundit, po vazhdimisht po po shpërndan grande dhe këto grande i dedikohen linjave prodhuese, i dedikohen prodhimit, i dedikohen sektoreve të ndryshme në Kosovë, dje fjala qoft ato ushqimore, qoft ato të konfekcionit, edhe strukturave tjera prodhuese. Unë e besoj që asnjëherë më mirë nuk kemi pas mundësi si prodhues më u zhvillue, sepse tash qeveria e ka marrë shumë seriozisht dhe po e bën punën e vet, po ndihmon në kuptimin e gjitha barierave. Rasti me Shqipërinë që është shumë rëndësi, po hiqen sipas gjitha gjasa, po hiqen gjitha barierat, po unifikohet një ekonomi, po rritet një bashkëpunim bilateral mes popullit shqiptar, këtu që nuk jemi pak, dhe kur gjitha këto një farë mënyre kompletohen, ne jemi konkurent atëherë me prodhues të rajonit, jemi konkurent edhe me një pjesë të prodhimeve evropiane, dhe besoj shumë që kjo gamë prodhimeve do të zgjerohet, do të përmbushet me ato që neve na mungojnë, dhe bje fjala për një tarë me jotë largët, do të kompletohemi sa i përket prodhimit dhe ekonomisë në Kosovë. Po, trego si që ndronë? Une, sa po mi me vrejt këto, po edhe në vene tjera, edhe në panajire të ndryshme, vazhdimisht Kosova po del me produkte të reja, me prodhime të reja, që nuk kanë qenë deri dje, dhe kjo të jep një vullnet, të jep një kurajo që vazhdimisht po rritet gama e prodhimeve dhe në kuadër kësaj interesi është shumë i madhë, sepse po punsohen shumë njerëz, po vetë punsohen, po shoh shumë firma familjare që kanë fillu me prodhu edhe artikuj që janë të ri për tregun e Kosovës dhe që po i zavendësojmë një fjalë produkte tjera që vinë të ngjajshme prej vendeve fqinje po edhe prej tregut evropian. Po si shikohet çështja e shtimit të konsumit të prodhimeve vendore nga këndvështrimi i organizatës Konsumatori. Zotë Katreniku, thuat se të konsumohen sa më shumë produkte vendore, ftohen konsumatorët që të konsumojnë produkte vendore, mirë po, duhen disa parakushte për këtë? Po, natyrisht se kjo nuk ka dilemë dhe nuk ka alternativë se ne duhet të konsumojnë produkte vendore, edhe Zoti kështë thënë që aty ku të kam krijuar ty, ta kam krijuar edhe ushqimin. Dhe kjo ka një arsye jashtëzakonisht, ka një shpjegim jashtëzakonisht të mirë, sepse produktet që janë këtu, ato vilen të pjekura, të arritura dhe të freskëta dhe vinë në tryezë të tilla. Ndërsa produktet që na vijnë nga lart, për arsye të kushteve të transportit, largësisë, ato detyrimisht duhet të vijnë të gjelbra, të pa arritura dhe të piqen rrugës. Dhe çka duhet bërë? Ne, si qytetar konsumator, natyrisht se gjithmonë kemi qenë dhe jemi, do të jemi gjithmonë të gatshëm për të konsumuar prodhime vendore. Nuk varet vetëm prej nesh. Institucionet e shtetit, edhe asociacionet e biznesit, natyrisht bashkë me biznesin, duhet ta kryejnë obligimin e tyre mandator, ligjor, që qytetarin konsumator dhe taksapagues, neve të gjithëve, të na informojnë, të na arsimojnë, të na edukojnë, të na vendisojnë. Ne të vetëdijsuar do të jemi partnerët e biznesit, të ekonomisë, të asociacioneve edhe të institucioneve të shtetit, sepse qytetari është themelues i shtetit. Domethënë neve nuk na duhet shumë shpjegim. Po këta që kemi qitë përpara me votën tonë, këta që i mbajmë, i ushqejmë me taksën tonë, këta duhet ta përmbushin këtë obligim, natyrisht duke u përqendruar siç thash, nga asociacionet dhe nga biznesi. Këto bizneset tona të vogla, të brishta, janë ende të paafta, por megjithatë duhet ta japin maksimumin nga vetvetja që të na afrojnë. Sa më shumë të na largojnë, ne do të i afrohemi konkurrencës që fatkeqësisht vjen nga jashtë. Masat ndaj prodhimeve që vinë nga Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina e aktualizuan edhe njëherë nevojën e ngritjes së patriotizmit ton ekonomik, përkatësisht interesimit për konsumin e produkteve vendore. Bizneset e kanë mirë prit këtë zhvillime me shpresë të shtimit të konsumit të prodhimeve tona, për të cilat duhet thënë se fare pak ngecin nga cilësia me prodhuesit e jashtëm. Është çështje tjetër gjerësia e prodhimeve dhe se edhe më tej do të kemi nevojë për importe të shumta, por mbetet e synimi që së paku ato që prodhohen në vend të kenë përparësi ndaj importeve.